Zonja dhe zotrin, do të zhvendosemi në hapësirën e intervistës. Kemi në lidhje me Skype kolegen Drenica Qelia nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Drenica, përshëndetje. Përshëndetje Sebastian, përshëndetje shikues të ekranit Ora News, ju flas drejt për së drejti nga New Yorku. Uroj t'jeni sa më mirë, por edhe një pyetje, si paraqitet gjendja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Në fakt, presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump në bashkëpunim me guvernatorët e shteteve përkatëse kanë qenë në komunikim të përditshëm me publikun me qëllim informimin dhe qartësimin e tyre, pasi deri para 8 ditësh pa u shpallur gjendja e emergjencës kombëtare, gjithçka në New York është zhvilluar krejt normalisht, pra jeta, puna dhe gjithçka tjetër, ndërsa prej 8 ditësh situata ka ndryshuar dhe po ndryshon ndjeshëm. Ky ndryshim situate nënkupton shtim të rasteve të pacientëve me COVID-19, nënkupton shtim të viktimave? Sigurisht, kjo nënkupton një shtim të prekurve. Deri në këto momente kemi në total në Shtetet e Bashkuara të Amerikës 18.900 të prekur me koronavirus, ndërsa 263 persona të vdekur. Ka qenë kjo javë në fakt kur numri i këtyre personave si të prekur ashtu edhe të vdekur është shtuar nga dita në ditë, çfarë ka bërë që autoritetet shtetërore të përshkallëzojnë edhe masat e ndërmarra. Në fillim është thënë që vetëm të përdorin maskat, dorezat, të ruajnë distancën dhe disinfektante, gjithashtu të mos të dalin nga shtëpit sa më shumë që t'jetë mundur, ndërsa duke filluar që nga dita e premte, guvernatori i shtetit të New Yorkut i është kërkuar dhe ka urdhëruar banorët e New Yorkut dhe jo vetëm që të qëndrojnë në shtëpi. Kësaj thirrje janë bashkuar edhe guvernatorët e shtetit të Connecticutit, Chicagos dhe një pjesë e Kalifornisë, pra aktualisht janë 75 milion banor në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që i është kërkuar që të qëndrojnë në shtëpi. Dhe nga ana tjetër, guvernatori i shtetit të New Yorkut Cuomo ka theksuar se është momenti që të ndalim rubinetin, çfarë do të thotë që kapacitetet në spitale, numri të prekurve është drejt rritjes, kapacitetet po zvoglohen në këtë mënyrë e vetmja gjë që ne mund të bëjmë është të qëndrojmë në shtëpi. Gjithçka është mbyllur, gjithçka është pezulluar dhe duke filluar që nga dita e nesërme, pra dita e diel, gjithçka do t'jetë e pezulluar në New York dhe në shtetet që unë përmenda më përpara, pasi secili guvernator ka të drejtë të ndërmarrë edhe masat e tij për qytetarët dhe shtetasit që i ka përsipër dhe që i drejton. Drenica, ndoshta ke qenë në kontakt edhe me zhvillimet sa i përket në Shqipëri. Pezullimi në Shqipëri do thotë mbyllje e kafeve, bareve, restoranteve, madje njerëzit nuk po lejohen të dalin mas në rrugë. Janë këto masa të jashtëzakonshme për të parandaluar përhapjen. A do thotë ky pezullim është i njëjtë me atë në Amerikë, pra Amerika po zbaton këto masa të jashtëzakonshme? Amerika deri ditën e premte nuk i ka zbatuar këto masa, sepse i është lejuar që qytetarëve të dalin në rrugë, të shkojnë të marrin kafe dhe të blejnë ushqime, të porosisin ushqime online, por sigurisht duke respektuar masat e thëna të publikuara nga autoritetet vendase, por edhe nga ato lokale. Kështu që duke filluar që nga dita e sotme dhe në vijim i është ndaluar totalisht dalja nga shtëpia. Pra janë të njëjtat masa, është pezulluar jeta publike, janë mbyllur kinemat, shkollat, teatrot dhe gjithçka. Të vetme gjëra që janë hapur janë kafet dhe ushqimet online. Drenica, ka një panik ndër qytetarët amerikanë sa i përket këtij mesazhi i cili sjell këto masa të jashtëzakonshme? Janë pushatisur supermarketet e tjerë e tjerë? Sigurisht, qytetarët amerikanë në fakt kanë përjetuar një panik shumë të madh, madje presidenti Trump dhe guvernatori i New Yorkut Cuomo në deklaratat e tyre të mëparshme kanë theksuar se lufta më e madhe e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk është vetëm me virusin, por është me panikun dhe anktin e frikën që popullsia e këtij shteti po përjeton. Gjithçka është boshatisur në supermarkete, madje ata 10 ditë më përpara bën thirrje që popullsia të ngadalsoj, të mos bënte të njëjtat blerje në masë, sepse nuk do të mungoj furnizimi me ushqime dhe suplemente të tjera shtesë, kështu që kemi pothuajse 2 javë që populli nuk blen në mënyrë të tillë të çmendur, duke boshatisur gjithçka, por për gjërat e nevojshme i drejtohen supermarketeve, tashmë jo më, por nëpërmjet porosive online, gjithçka që dëshirojnë qytetarët amerikanë do të mund ta kenë në shtëpi. Dhe në fakt edhe nga autoritetet është theksuar se
duhet të kujdesemi shumë për shëndetin mendor të popullatës, edhe është më i madh ky rrezik se sa rreziku ndaj virusit për shkak të pasojave që do të lërë në të ardhmen të një pasigurie shumë të madhe. Gjithashtu dhe nga ana ekonomike, presidenti Trump, por edhe guvernatori i New Yorkut ka deklaruar se janë duke bashkëpunuar me bizneset, me bankat në mënyrë që të kemi lehtësim të kredive, të mos paguhen kredit bankare për rreth 3 muaj, po ashtu të jepen edhe çeqet javore duke bashkëpunuar me pronarët e bizneseve, pra të jepen pagesat javore për qytetarët amerikanë. E kemi parë thuajse për ditë presidentin Donald Trump bashkë me stafin e tij në deklarata nga Shtëpia e Bardhë, cilat kanë qenë mesazhet kryesore apo ato që ju keni veçuar për publikun amerikan? Mesazhet kryesore kanë qenë që duhet të qëndrojmë të qetë, duhet të shijojmë këtë kohë që kemi brenda dhe po punohet në mënyrë intensive, pra së bashku me stafin e tij mjekësor, po punohet me institucione, po bashkëpunohet me institucionet më të larta mjekësore me qëllim të daljes sa më shpejt të vaksinës dhe të medikamenteve luftuese kundër këtij virusi. Për momentin çdo qytetar amerikan i cili e ndjen se vuan nga koronavirusi dhe ka nga simptomat që ky virus paraqet, ka të drejtë dhe është e mundur që të drejtohet në spitale që të marrë vaksinën për të identifikuar nëse vuan nga koronavirus apo jo. Një gjë tjetër që vlen për t'u theksuar është se moshat në fakt që janë më të prekurat nuk është se janë vetëm personat të cilët vuajnë nga sëmundje kronike dhe personat të moshuar siç është deklaruar, por ka edhe mosha të reja që prekin 20, 30 dhe nën moshën 61 vjeçare, sigurisht në shtete të ndryshme të Amerikës. Ajo që mua më ka bërë përshtypje është se shteti amerikan ka kërkuar që të gjithë mjekët dhe infermierët të cilët kanë dalë në pension të rikthehen në punë në mënyrë që të mund të japin kontributin e tyre. Gjithashtu, një thirrje e vazhdueshme është bërë për sa i takon pajisjeve me krevat dhe me ventilator. Madje, ndaj shtetit të New Yorkut, i cili përbën edhe numrin më të madh të popullsisë, rreth 19 milion banor, është kërkuar që është vënë në dispozicion dhe një anije mjekësore në rast të mungesës shtretërve dhe të kapaciteteve mjekësore në spitale, është vënë në dispozicion kjo anije mjekësore, cila do të mirëpresi pacient. Shpresojmë që nuk do të ketë rritje, por në fakt nga dita në ditë numri të prekurve dhe të vdekurve është në rritje. Ndaj këto masa kanë ardhur duke u shtrënguar me qëllim paksimin e përhapjes së koronavirusit. Në qoftë se do t'i bënim një hartografi prekjes nga koronavirusi në 50 shtetet amerikane, cili është shteti më i prekur dhe premisat e cilit shtet janë që mund të preket më shumë? Shteti më i prekur në fakt është New Yorku, rezulton me 8.000 të prekur, ndërsa 40 persona janë të vdekur deri në këto momente, ndaj dhe gjithë sytë edhe të Shtëpisë së Bardhë janë të përqendruar në fakt drejt New Yorkut dhe guvernatori New Yorkut ka qenë i përditshëm në deklaratat e tij dhe në të gjitha informimet për sa i takon publikut, sepse këtu është përqendruar dhe pjesa më e madhe e popullsisë dhe në fakt masat e para nuk është se u morën seriozisht nga popullsia, ta vazhdonin të dilnin, të shkonin në punë dhe të qarkullonin lirshëm, kështu që këto masa drastike dhe shumë të theksuara që janë edhe shumë serioze është detyruar të ndërmarrë guvernatori i New Yorkut për shkak të mosbindjes së njerëzve. Sepse guvernatori i New Yorkut është një ndër personat në fakt shumë pozitiv, ai nuk ka dashur asnjëherë në të gjitha deklaratat e tij që të mbyllte jetën në New York, por ishte i detyruar për shkak të mosbindjes së njerëzve, sepse vazhdonin të shkonin në punë dhe të dilnin. Drenica, për shembull, në këtë çaste, nëse ti kërkon që të dalësh nga shtëpia për të blerë diçka, a mundesh apo ka një fash orare? Nuk kemi orare, por gjithçka është mbyllur, kështu që edhe nëse unë dal nuk do të kem se ku të shkoj përveç se në rrugë edhe në lagjen ku unë banoj. Nuk çdo gjë është e mbyllur. Pra nuk ka fasha orare të përcaktuara, thjesht është mbyllur gjithçka. Jo, nuk kemi, por thjesht është mbyllur gjithçka me qëllim paksimin e rasteve të prekur, por nuk kemi orare kur të dilet ose kur të rrihet në shtëpi. Kërkesa e autoriteteve shtetërore është që qëndroni sa më shumë që të jetë e mundur. Madje guvernatori i New Yorkut më ka theksuar se të gjitha profesionet dhe bizneset të cilat nuk konsiderohen jetike, patjetër duhet të qëndrojnë në shtëpi. Po, sa i përket aeroporteve, Amerika është një shtet i madh, ka lëvizshmëri të madhe. Çfarë po ndodh me aeroportet dhe me lëvizjen e qytetarëve?
Aeroportet në fakt janë mbyllur, kjo ka qenë ndër masat e para të marra, mbyllën aeroportet me Europën, me Kanadan, por edhe brenda shtetit nuk lejohet lëvizja nga një vend në një tjetër, madje as me makina, kur në një makinë ndodhen 2 persona dhe më shumë. Do doja të riktheheshim edhe një herë planit ekonomik. Cilat janë masat që ka ndërmarrë qeveria amerikane? Masat ekonomike që ka ndërmarrë qeveria amerikane deri në këtë moment janë 15 miliardë dollar në drejtim të suplementeve shëndetësore ndaj kësaj krize. Është masa më serioze dhe më e lartë që Amerika mund të ndërmarrë. Gjithashtu i është kërkuar bizneseve vendase që të prodhojnë maska dhe doreza dhe suplemente të tjera, duke qenë se tashmë marrëdhëniet me Kinën janë të mbyllura dhe shumica prej këtyre objekteve mjekësore në fakt eksportoheshin nga Kina. Një komunikim tjetër që është shumë i rëndësishëm është me bankat, duke qenë se kredit, pjesa më e madhe e popullsisë amerikane në fakt janë në marrëdhënie kredie me bankat, kështu që rekordet dhe pikët e ulta në kredi do të kenë pasoja për këta, kështu që qeveria amerikane po punon në këtë drejtim që për 3 muaj qytetarët amerikanë të mos paguajnë këto kredi, por të mos pasohen me ndërshkime më pas. Gjithashtu është thënë deri në këto momente, por nuk është zbatuar ende, që do të jepet një çek javor, pra një pagesë javore për të gjithë qytetarët amerikanë, në mënyrë që të mund të kalohet kjo krizë sa më shpejt jetë e mundur. Madje është thënë se po pritet që të kalojë për disa javë, por mund të zgjasë edhe më shumë, por shpresojmë që do të jetë një situatë vetëm disa javore. Drenica, ti fole pak më parë sa i përket rekrutimit të stafeve mjekësore. Në këtë lloj rasti, ata infermierë dhe mjekë të cilët janë në pension, apo edhe diskutimet që bëhen në televizionet të ndryshme, a i ka Amerika të gjitha kapacitetet për ta përballuar sa më mirë që të jetë mundur këtë epidemi? Në fakt, ashtu sikurse shumë vende të tjera të botës ose gjithë botën edhe Amerikën kjo situatë e gjeti të papërgatitur dhe këtë presidenti Trump e ka thënë shpesh në deklaratat e tij, por që po bëhet gjithçka që është e mundur për të mbuluar këto kapacitete. Ndaj është kërkuar kompanive që të prodhojnë objekte mjekësore, është kërkuar të rinjve që të bashkëpunojnë dhe i është kërkuar infermierëve dhe mjekëve që janë në pension për të rikthyer në punë vetëm për këtë qëllim, për të mbuluar të gjithë kapacitetin. Deri në këtë moment ka një mbulim të plot, por ajo që shihet si problematike është mungesa e krevatëve dhe ventilatorëve, për shkak se këto janë pajisje të cilat lehtësojnë rrugët e frymarrjes, pasi një ndër problemet më kryesore që shfaq kjo sëmundje janë problemet e frymarrjes. Në fakt ka mungesa në ventilator. Për momentin jo, por do merren të gjitha masat që të bashkëpunohet me kompani të tjera që të prodhojnë këta ventilator me qëllim që të kemi një mbulim të plotë të situatës. Drenica, edhe një shqetësim profesional më së shumti. Si është mbulimi mediatik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sa i përket kësaj pandemie? Është shqetësimi kryesor në të gjithë fashat orare? Çfarë ndodh me mediat e mëdha? Titujt kryesor të gjitha mediave të mëdha është se 75 milion Amerikanë i është kërkuar që të qëndrojnë mbyllur. Sigurisht është lajmi që qarkullon 24 orë në 24, jemi të adaptuar për çdo rast, për çdo të prekur dhe gjithçka. Kemi intervista me specialistë të fushave të ndryshme. Domethënë është lajmi kryesor që prej 8 ditësh, pasi kjo është dita kur Amerika e ka ndjerë për herë të parë rrezikun që i kanoset nga koronavirus. Ju folët pak më parë për shëndetin mendor, që është tejet i rëndësishëm si gjatë periudhës së vet izolimit, por edhe pas daljes nga kjo pandemi. Cilat janë masat që janë ndërmarrë deri më tani në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sa i përket ruajtjes së shëndetit mendor të qytetarëve? Masa që janë ndërmarrë deri në këtë moment kanë qenë komunikimet e vazhdueshme mediatike nga ana e psikologëve dhe sociologëve dhe vënia në dispozicion e numrave të telefonit dhe adresave të emailit dhe komunikimet online. Pra çdo shtetas duhet, nëse e ndjen se po përjeton një ankth në nivel më të lartë se sa duhet komunikoj për të marrë ndihmën e dur mjekësore. Por gjëja më kryesore dhe më e rëndësishme kanë qenë komunikimet e përditshme në të ftuarit në studio në të gjitha mediat e mëdha. Janë të ftuar pothuajse çdo ditë sociolog, psikolog dhe mjek, të cilët ju bëjnë thirrje qytetarëve që
gjithçka do të shkojë mirë, ne gjithçka do të kemi nën kontroll dhe ju thjesht duhet të bëni detyrën tuaj, të respektoni masat mbrojtëse, të qëndroni në shtëpi me qëllim minimizimin e përhapjes së kësaj sëmundje. Dhe në fakt Cuomo, guvernatori i New Yorkut, e ka cilësuar se më i rrezikshëm do të jenë këto pasoja mendore se sa vetë virusi, sepse virusin ne e dim se çfarë është dhe e dim se çfarë masash duhet marrin për të mbrojtur prej tij, por në fakt pasojat e shëndetit mendor janë më të rrezikshme, ndaj është kërkuar që të punohet edhe me fëmijët shumë, duke qenë se të gjitha shkollat janë mbyllur dhe disa prej shkollave në disa prej shteteve mësimet po zhvillohen online, madje diskutohet që i gjithë viti do të mbyllet me shkolla me zhvillimin e mësimit online dhe sidomos të universiteteve, por po flitet dhe për ciklin e ulët dhe shkollat e mesme. Drenica, të falenderoj për këto informacione, të përshëndes nga Tirana dhe uroj t'jeni sa më mirë dhe mos keni asnjë pasojë nga kjo pandemi. Faleminderit ju Ora News që mendoni edhe për komunitetin shqiptar që jeton në New York dhe jo vetëm. Faleminderit. Ju përshëndes.